Rreth 820 banor të fshatit të Borje, jetesën e tyre për vitesh e kanë lidhur me Kosovën. Fshati i Borje në skenë veri lindor të vendit thuajse i ka shkëputur lidhjet me Kuksin. Kjo për shkak se rruga prej 12 kilometrash që e lidh këtë fshat me qytetin është shkatëruar tërësisht. Kështu banorët e kanë lidhur gjithë aktivitetin jetësor me dragashin e Kosovës, pasi rruga kufitare Borje Globoçic është e asfaltuar. Rruga është shumë e mirë në dragash. Edhe në dragash bëjmë pazarin, shesim edhe patate. Në rrugë skena, ujë skena, punë skena, Kosova na jep edhe punë. Më shumë se gjysma e banorëve në bjeshkët e sharit mbledhin bimë medicinale, të cilat i tregtojnë në dragash, ndërsa të tjerë punojnë në ndërtim, thot kryetari i komunës së dragashit Bexhet Xheladini. Ai i bën apel qeverisë shqiptare të investojnë në Borje dhe fshatrat e tjerë të zonës së Gorës. Kam vërejt që janë fshatrat cilat jetojnë në kushte jashtëzakonisht të dobta mizerje dhe një apel qeverisë shqiptare që të investojnë ma shumë këtë pjesë. Këtu ne e aty në kemi mësuar gjitha shërbimet shëndetësore që vinë i kanë papagesë, nuk paguin as participim. Gjithashtu ata edhe bëjnë tregti me pjesën tonë, blenë gjara nga gjonë dhe i qënë në Republikën e Shqipërisë. Edhe pse fshati është i pasur me burime, prej vitesh, banorët vuajnë mungesën e ujtë të pishëm, pasi rjeti i ujësjellësit është i amortizuar. Tubacioni i përdorun edhe kret me ndryshk, edhe nuk na vjen tash i ujë, ujë na e merë në vëseja. Borja është fshat malor i zonës së Gorës dhe i përket njësisë administrative Shishtavec në Kukës, me rreth 820 banor. Për të mbërritur nga Kuksi në Borje, duhet të kalosh dy herë kufirin përmes pikës kufitare Shishtavec-Krushev dhe Borje-Globoçic.